Në kena sonde, shumë interesant ka me konë. Gjë kitë të një që si u pëlqen, a mu, kejt dhe? E këqyrin. Kejt, e këqyrin. Ah, veqa këse... Ti jesë më kama për pora, kallë. Se, dhe me pora jenë vli. No, ti jesë më kama për pora, që shtë. Me dollë do këta? Jo, ti s'ki nevoj me livrit. Arian! Kur ti ka fri balonat? Halo, Gjoll, këketa. Vesh ti e njerë që më shtenë mollë këllitë, se në kërë ma shumë se 5 kila me një dorë si kom qitë. Puna morë s'ka thonë kërkosh? Jo më kanë thonë, për tjera punë, a për kështu punë dhe më thonë... Për që dhe bëllë tjera... Vesh një e dhe qeremi dhe i kom qitë të gjyshja, edhe tjera herë s'moj menë, diçka që kom. Për punë tjera këna me fullë, që tash, se di që tek, se punë dronë të punë të mirë s'ke punu kërë. Ja, e vërtet. Për shëndetje, mjë se veni në epizodin festiv të emisionin tonë edhe ti në Kullën Fresh Magazin. Na, se jena pak ma ndryshe, nuk ta bojnë në epizodin festiv në autën vitit 3, se në autën vitit 3 e bojnë kejtë. I qesin të ba dhe i ma, do kikirika, që shas në vje me hangër të në vitin. Ajo pulla që ngri pe e shtatorit, ka me në frez, ka dollë sonde i vjerani me ardë, na i këna bojnë një oma herë. Sonde të rikthejet në studin në dhe ti, edhe tash pëtë mjë kazu dishka. Nuk i ka ndodhë kujtë shpje gjallë, mori këthynë studiët tonë dhe te për zdyti me orë me full që është lafet mira. Po e kena në njonin këtu, që unë e sonë dhe ku marë lirin me thonë, babadimri zakonisht bje dhurata, të në Kosovë, në i bje të vërtetën. Kështu që babadimri të vërtetës për këtë emision është Valen Sylla. U atë rritë njëre, babo. U atë rritë njëre, dhe ty. A me që i të dhërë në kapuqin, ha? Jo, Valen, te... Kur të thute? Se me të kuqe e ko një parti. E vërtit, është. E te... E vërtit. Që aty të ishta me dollën e... Pse me vlo këndër neve, shka po të bojnë? Po, qyre, une, jo këndrej, po, na i na kon këndrej puna, une jom amte majtist edhe antikomunist në thjens, edhe historikisht të një kom bojnë. Po, nuk ka eksiston komunizmi, që ka ona i hujtë e të tërës, demokrat. Su një kom bajt organski, si kom podnos, organski su një kom podnos. Jo, aj, qyre, une e kom një farë problemi edhe me diaspore kom post njëjtin, do me hondë edhe me Gërnaqa, edhe me vetëvendusis e menuin që jenë rrace veçan. Që ata kanë drejt, do me honë, na kem drejt me konë me vetëvendosim. A ti s'ki drejt, kështë e me konë me kërkën. Pse jeti me këto, pse përrin ti me Samin, përshamu, Lushtokën, për te a ke qitë fëtën me Zelinskin, përshamu, në Ukrajin. E unë s'po këtë isha me qitë fëtën me Samina, e ta është edhe dosat për të në minajtë gjitha. E ti pse përrin me Samin Lushtokën? Po do, unë e kom respekt për këta gjenë që kanë luftu babush edhe që nuk e, ajo është Po, qështë të asi, po, unë jëmë i sinqër se më shefi. Unë jëmë e dimal boshën, kom nëjtë për pora, se u konë djollë një ide liberale. O, mu, bre, se Ferizaja është e maj, ta është mu më thëtë. Po, te ape, mesi Albini, se që onë mëdë, këta vishë shqyri me përzi për mi morë do lojka, një parti që i njekë lojkat, si këta që e lipin infuzionin për shtë ditë, që mi majtë në politikë. Ata thanë që e ka thy një farë rekordi, për shka kebe qaj rekordin që e thënër me loj, ka di shka që buni shumë... Që e tha për Kroatia? Gjego... Jo, gjegotën. Gjokën me shaqirin që i qiti. Serbia nuk kalon. Pa i ke posë shumë i mira doj. Se ti dresht, ti edhe shpion... E vërtjetër. Edhe je shpion edhe nga, jo. Aj... Ti nuk për... One e kum diktu, se edhe njonin që kum posë javën e kalon e këtë. Së për dënim e na po mirë. Ja, nuk është që ne, nuk është të vërtjetë, por une e moj për himen këmëtar. Dhe një ka koda bujupe, visare mire, me një setër në gjyrë hinit, si mësusat e nëmërhojgjës Shqipni, e një gjemper pak i qëkym që të, kështë e s'kena pare na, edhe menojnë për këmpë, e këtu qungë me himen të Kosovës, dhe të nejtë. E moj men deklaratën, kur tëtë që do këtë këtë peshkjerë, këtë flamurë si peshkjerë e hotelë avë Turkisë,
E moj men kur kanë thonë që këte në trafto, që si në shku, me lu, për Shqipni. Ta është për një herë, si i në nëzyre, dhe më onë këpucat e Abdullahotit i veshën. Ma i ka dhullë, po është ma i sa të ati kujtim sholes lëdë. Kësë, ta është ka njështë do përveshën, si kur Gjavet Alite, do ashtë të, dhe më onë, me një herë u bonë, e ta është hygjime, ta është legionarët tamë po jepin gollë ndaj Serbisë, anime ta është. E që ishë para 2 vjetë, ashtë të ashtë të. Për që ta si du, se adin shkujnë për që si, edhe di që e kanë falë se këta gollës e kanë. Këta për një grështë vota të androjnë qëndrimin. E një sanë e kanë morë vendim ato që e përzënë ato traovesit për partiz, ato i menoj që u kënë shumë mirë. Cële e Korenica? Qaj që tha se votoj, po. Korenica, që tha se votoj... Aty e ke, që unë të kallë diçka, atë partia, kur ta votën e votën, një sanë e ka bo mirë vete dosi, aty pajtuna me ty se e ka bo, do me thonë që të... Qysh me thonë që të... që të përzonjet, i ka bozo ki. Për shemë, politikë të jashme e kanë tepru, se kanë hjek njerës meqem, edhe së në konë me ta. Po. E dhije që së në konë ata me ta. Po. Po këm pe bin, dhe me thonë, nuk e nëzhen qatë përshmo. Që aty gabim, a dhët, për shemë, qështu që i kanë hjek e do bërdi politike, e aty ajo në regullë. Edhe ambasadori më shenë në Washington ose në Bruxelles, a dhëtë me kone Albin Kurti, a të s'kohë kush e jetë qovë, se ti vetë me kone krimë njështë... Sa kena ambasador në Amerikë, na? Kena, është aji Ilir Dugullë, është që është aji kush e Ilir Dugullë, që i u konë të na partit, të ashtë i ka ordre... Të na kore? Po se, dhe me... Veç pak për shikus me deklaru që Valeoni është me PDK-n, unë jam me vetë vendosi. Unë jam me, ja, dhe me PDK-n... Të na, të jo, kjo është... Me 49 zhën jam, po qashtë... Oke, unë jam me 51, ti jam me 49. Jem dhe me thonë 30%, 40% me PDK-n, 23% jam me LDK-n, 10% jam me AOK-n, me PSD-n nuk jam. A na jena krejt? Me PSD-n si jam, dhe me honu në menoj që mund kishtë të bili me PSD-n, kur thujnë, na jena vetë vendua, të ja vartit, të janë falë. Dhe mi që i këqyri dhe ma pak. A mu vishte e paske një që të muha betë, se në shkom një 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 që ka thonë që është. Po, nuk është me rëndësi kjo. Te qaj e puna, mu vish për një senën, vjeni në altë. Në pasakon të këqyrë Kosovë, njëra futbol, edhe dëllë ka pasur kreministri tani shumë, zotri ndërruar Albin Kurti. Zotri erë. Ka pasur në rru nuk ka VIP, se ta vjasë që në kuletën. Tro ka puqi për mas. Merë moj bile ndur, bile ekshme. Unë e këpë një të mirë kapuqat si ndërrej. Ani, goj këto, ngoj. Anë që përqizmë. Edhe në ka pasur që rru nuk që se te VIP të komunëci mja vjetë kuletën në i kosh. Kur? Po në e kosh, ko di jo në kosh, unë se më konë dhe VIP të kërë. E herën e fundi që më konë veqyrë Kosovën, i shkon aty. Apo duk nësi babadime një Stambull dhe të zemë muzdisi e kështë të atim, që gjoldo më gjoldi. We are organizing a food fair. Tha që atë food fair. Tha që edhe një herë, tha Arnaut, a jetha shqiptar, a i dritur i shkullës, a li që për, e ka posatë. Tha që, yes, tha që Arnaut. Tha food fair. Albanian, panajer është që mërë. A, thash, panajer është që mërë, që atë e mërë. E mërë e veshti. Rusesht, po, turqesht, po, taman shpion. Gëm, edhe kur e rënë e fundë, kur kesh mishëllojnë, a i këtë e këqyrë pi VIP-ve. Këndo figurat një vërë. E ti kiqef me konë shpion. Po, ka dalë, bre, ka dalë. Gjithë i këtë shpion anë emision që të... Pa shua zotin, nuk o fajt zeni, nuk o fajt zeni, që tu ka pa dita, po mas i suqua dhe më ta dhona një, më ta që të në edhe unë kërë e poshë të VIP-të, është gënjeva pak, në të kalëzë drejtë, pak është gënjeva. A ti për bjene një vjeli kërë përre me mu babushe që ta, s'po dhe. Ku është më përre? Ja, dhe me unë një vjeli ullë të për duke, dhe me unë se na duhet me konë, si hoxha lorë që të thënë, që për vëllë ti për islam? A je hoxha? Jo, se hoxha edhe feja e ka patentu zotin, a i tashe ty vëqë në formë që është shkrumë, me bom, me thonë, ka dole bre, se në Koran, për shamë, nuk ka zgjidhe për Kosovën e ri. Asë për najtë tërmë central, asë për energjit të ripërtishme, asë për drëjme vjerë në fillinzajt, pro, s'ko, e ta është t'i kuritu, ta, a je për t'i mati? Ju, s'ki drejt me fut. E edhe këtartë vetë ndusis, a jemi neve? Ju. Po t'i s'ki drejt me fut. S'ki drejt me fut. A në kërja bojnë me dy gjishtë, a kështo. Dë gjon. Ju me një, po me dy kështu, dë gjon. Aja është e fut. E pështë e kjo k për ta musliman që kena nartë, në këtë thojna që kena 95%. Ja, ferizojë me fi, ko punë mirë me nëjë ferizojë është që ku ka pore, nuk ka fi. Jo, be, nuk ka problem, nuk ka problem ato që besimtar për ime edhe që i gra punë. Se ku ka pore, gro, përshamë, a ko kru që s'ko që e më shku, më plosh, përshamë, më rëzit. S'ko. Si ti bujmë 500 euro, 600 euro rrugë, burri 700, 900, bom bashkë, si të botë e shtu një atash, me qitë 5 në delpikovinë,
Me ne e shkojnë rëzitën, si zhapina, si të bërë një zhurë, ba! Këthe jenë të shpia, nuk ko gru që s'ko që më rëzit, me dojnë plash, më masirat, më ly. Qka më masirat? Me më gjyt, masaj. Aaaa, ja, po, vëllë. Unë e gru si jenë balon kënë qakoj. Etash, tash, sot shkojnë të bopore, qatë shkën të rofija. Gjithë kam bud, ju ishte na. Na se këna shpi kur gjë. E njëjtë është me frizaj, frizoj ka bopore. Sa është frizoj, kur t'ja nismi na që ditë, këngëtor t'i kini bo. Shëmina t'i kini bo, ndërtizat po, 40 krona. So këna 200 gjem, 42. 42 krona. E, ju e vishë një vali kërë leone, ju vinë me dollë, që t'ashtë, atin që t'ashtë, bo, halo se kini qatë farë. Karakteri se Gjilloni ka pospore në dhejtave, t'ashtë si koma pore që i ko frizoj. E që aty, ju mirjene, kështë që të ju me fe, ku ko është vidim të ko fe. Feja është Mitrovic, depresja. Po jo, edhe rokirat, Mitrovic, i kanë gjuhë instrumentet, i kanë shqit zërime, i kanë shumë mjekrat, ishte verë moj e kur më ala. Zhab, Allah Akbar, pe rokire dhe mëhon muslim. Edhe kjo ndurë, ose, këta që jo kanë odheqë vodër në kësit, është për një herë që shënë konë të kështë, Talava, du kakaku, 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 pësss. Këtë jënë po muslimat. Ato janë komunista me vetë dosin. Spo në alojnë me... Spo në alojnë neve. Spo në alojnë me vendus. Dignitet. Dignitet marrum, babë. Kur pun të paket zikina për. Se, këte ke puna, fiz, na e... Qërë, bu një problem që na kena bo kompromis me kitë samët në butë. A bedin, këtë kusë dhëtë me bo kompromis, na dhe me ato naltë kompromis kena. Do t'i respektoj, na do... Musë në ngocë, a bedin. A mu grotë si vjetë janë konë te me modhe. Edhe pse unë ka menime ndryshe, njështë të dinë se mu t'ashtë po mjojnë, mu njështë për këtë punë. Mu nga thonë që i familjor, unë qashtu këtë një. Unë në Prishtinë po dojnë grotë ma shumë se Ferizaj, tërse di që kanë duhe, po qështu flitet në qarku një gazetore, unë nuk e di jore vërteta, jo, po spoko e thashe themet jenë. Vanësh, kanë thonë. Kanë thonë. Unë s'kom thonë. Ja, nuk për konfirmu, vanë, ku që e përshirë? Keni. Miza, thuj. A mo grotë, tash t'i qëre, më t'kallzu drejten, se kanë kesh dhe që pëthuj në përkomenti, ju kena dhonë shumë drejta grove. Ke po do që dojnë për komete, thot ja i ke drejta në gjepi kodhe, vetë gjuhë, sa së mërë drejta, a vetë e kur ti në te këtë atina, po si vjetë janë konë, edhe unë përmenej që konë mirë. Hajtë do shemë për pas një sen. Jo, jo, për mirë, s'po fulli shka është mirë, si ta përmenëm një sen për lëk botaj, unë e te me bo me fulli atë punë, më prishët. Me do qenë, qaja pëm, Me do qenë. O tuki, luki, tuki, muki, luki, luki, luki. O tuki, muki, jemi të që... Ma ka në strektu këta Facebook-en, edhe tash unë i thash bërë personalivin edhe tash që një mitë për thash për këllqim. Tash se kër i kumpo, tash të atë për dëkës, tash që pimojnë qëtë mrena. Dhe më honi ka ongër drejë që i babik se... Të atë për dëkës pëmojnë qëtë mrena? Pa, se kam përparu, dhe më honi që tash 20% i kalmorë dhe në Prishtin, të në Ferizajar mirë, që në konë mirë qëtë. Në Ferizaj se diaj, mojnë, se ju keni shpit. Me o bura ju vënin i do në balisë, atër që po fryu e frizalit, a që kjo ma olë këmë dukë të rruga B, na kjeshe me rrugën B se betëm ba bërë. Pse more po fushat nga folë kërë? Jo, s'pare, që se këmë kërështë. Shfiju një drejqit. Hajde, oke, oke, hajde. Edhe tash për të këja ka njësë bimot qëtë mrena, se prishnalit i kanë mojtë në bërë, që me shti qënë e mrena zhutë me. E tash kërja ka njësë për të këja mi mojtë qëtë mrena, dhe më thonë këtu. Ka shku po është puna? Jo, ka shku po këtu. Jena me një fosë këj tjetër, prishnalitin me leblebia dhe kofe me pjekra. A mo të shumë këtë që pikirë, se të me dopi ty në dalë televizor full bën debote. Me dopi feministeve. Jo, me prishnalitin ma pak se gëratja. Me dopi feministeve. A bëdem. Zonë na? Zonë është. Qëre, onë jëm që ka honë, onë jëm për shprejhes me nimit se cilët. Onë shpajtuna që ka honë zonë, se ta shukryja jesë, thësha na ditë kërë gjumë gjinja me shumë. Se isha nuk e mëna si ja pajtu. A mu na e na me i dianë Kosovë, alo? Na nuk e lojna me dekat punë, se na bje e shikime. Qashtu është, po nuk mund është futbolin, përshamull, me këshyrë me ideologi futbolin e shtraman. Përshamull, me ku musliman, me këshyrë futbolin, a i thëtë, nuk mund me lojnë futbolin, se e kjo kujtën lujtjen e lojës me kokën e penga mirit, anë i zinëm. Alia, cilë kona i që ja kam pri. Muna me gabu, cilë kona, po... Kërë e kam prej kryu dhe më honë kanë lu futbol me krytina. Po, ne i kam shu. E që sturi, ku e keni? Po, që ashtu thujnë arash.
nuk bën me lu, Irani. Nuk e bën te si do që thoi ka thon nona. Nuk bën asim, po që, se ke nona në munges ledzimit është, qashtë është, dra. Që ta va kalzohet, e, veci, thoi nona. E, ose feministet, feministet ju futbolin, po lojrat olimpike, pe gresist vjetër që luhen, ti nolin, se aty s'ko femna. Aty e moshle, tu e hedh, gjyskën. O është atletika, o mundja. Jam keq të sportet që i lirë të loshtë, për lasë, që na, veç tash na e kalëshu, mërmelode dhe kjo shmondi, që përhoj na gjithë kënë me gjithë shka, e ke bon? Se, na veç grotë, po na morë me dole torta. Na burrat i na me të kërë kërë. Na burrat. Edhe ketë kanë që lutë pjes. Na burrat, këtë si te, na burrat. Bile, unë mene që i grotë e pjes jenë pe i grove ma, ma tjeshme, ma të mira, Kosovë. E kanë një farë. O, arkiv. Shka s'po dishe. A mu edhe me të rritë rrinë, cu se më përshket me dole të orda, si t'ja abdurin kështu, si dardamulli që që u këthejke. A di shka mu ka pas mu shmenja vjetë. Të isha da thiri Malinda Kelmendin, e misim, ta shmenja Ferizalis, menja Budolës. Që së në martë që shtu hecë. Gjeni konë të furt hembo. Po që nga. Ferizoj është kompjeni hembo dhe të konë gjithë. Po këm ljone, edhe dhe përfasusë të Kosovës jem konë, jaran. Po është dhe, jesë për tisha. Po shatë ty, po. Nuk traja në ty për kur gjë. E mu pat mu shmenja me thirë Malinda Kelmendë, me thonë, shtema kryt njëre kështë. Qërë, shka më thësha me bo onë, shka me nejsha. Isha me thonë Malinda Kelmendit, kap ma kryt që shtë njëre. Edhe shtrëngëm, so e ke shtrëngu ato kure ke rëzu në lepion. Asë një lafë së në kësha fujnë, më kur një tem. Po, na foka që ata nuk thanë, nuk po vina se ti nuk ka kënë veti. Na e namit, qashtu e namit, të më thonë, gropi more më dollet orta. Orta, kjo zona, se orta më të ravet gjithja gutna me emna. Apo orta, aja i ka dhe, aja, po, edhe aja i ka do pikpomi, kështu. E zona, dhe më thonë, me pikpomi feministët dhe të qyqë që ka bo kë, që nuk bënë, sa tyhen, për ato e vendus as feminizme, as liberalizmi jam, as komunizmi Albin Kurtit, as qapedi, as e majta moderne, as socialdemokracia, ka që kështë e ashore dhe Dardan Molic të këtyne. Ato e vendusin referi, është kryesori ko 4 referendums, është FIFA të ne përmi, është ajvore e kamera që e këshyre, që ajo arbitri ose referi për futbalat, s'komo, që kjo e po këtë të Argentinës që e që i t'i kupën, aja rope e moj ke dërën që shtë aje shë i ki për mas, edhe e këqërke me një sy tjetër. Edhe me një herë gazeta britanike kjo mail, Daily Mail, e që i t'i tha qa për me në, tha kja rope, kër e ka po këtë ki. Na i veshën mesin me atë këmish të, e po është ka i në mesin këmish e natës aja. Po vishë, rezë me pulis kështë pravu. Mretneshës, mësja pashmorej, mretneshës katorit ato pi trupit e më t'javë në mesit, a i kordole aty me rjeta, me marë kupën. Ati më dje, që onë e futbol s'yri kërë, mesin... E pëse s'yri me, t'i bashkë duke është për tesë. Se onë e jam e këta LGBTI. S'po këshë është në futbol, ose futbol i futbol i moshkej. Sport i moshkej. Ati unë Prishtinë kërë s'yri futbol. Vishë rëspilonat më të majtë, se ata kur këtë moshu i qyri në futbol, ata dolin shtë në përma hodë. I qyri vishë kërë ura i kojnë a vizë, ka, ja, unë për këtë arsynë nuk e bëjmë, nuk e nuk e bëqenë. E, hajde me këzuar, se vitiri... A i dojnë me atë këmi shnallë, sa dojnë mërë kupën edhe mu, pakëm mboni nërvësë. Veri jo valen, se lejkë tu, se nuk e na me mujtë nami drejtu, as Kosovën, as Prishtinë, as Ferizojnë, ti i ki dhe pik pomje, unë e kam vesh një njerën për qenë televizion që denë Kosovë, shkërzen gashi. Bifur është? A ma adipë që më bëllqen. Pika e por është që thëtë gjithmonë e ko që të fjallin që të mision. Duhet të përmendim të sepse kjo është më rëndësi. Po, edhe dytë është... Ka njerë full pak ma shpejt, nashta? Para 20 vjetë për shakam kohën qështu të një kështu të një edhe Adem Democi, du më honë. Edhe kur thujnë edhe Adem Democi, ajo është si kërtar shqiptor kër e citoj nonën. Po, kur thujnë edhe nona, ka dhe ke nona, dhe për pora, kër beke shi, ishtu ke rrët, dhe të ne... Zbike shi, ma. ...në 3 dita zbike. Zbike shi. Qashtu. Onë e menoj që këta persona që veç kanë dru njetë në Kosovorë, si do mos, edhe Shqiptarën do të milion rahat, mja njës milion rahat, pia ti në mbrek dilit e të pusht, është mirë milion rahat krejt, a ku është vori ishë presidentit, milion rahat se ata kanë shku, ma onda do të me kuptu që jeta vazhden. E dyta, pse ti i thëjshë ati Tarzan? Po Tarzan është, ata të thëjnë hojna, do më honë qalipi o në që jem dojnë nivel me ty, të të shëtë shtu, Tarzan është, do më honë një që gjyksin për para tenke, sa për këpëten?
se na kena me cukullin. Po për valja, po ti pi ofendan gjinë me doj? Jo, për Tarzan nuk ofendim, a i tha Ramaboja, tha është primitiri. Me thonë Tarzan e... Sko lidi, Ramaboja ka qelë portolin tash edhe mo. Tarzan, a ka qela? Jesë për desha? Jo, që është se kunditën të na qeveria që përbëj ke portolin. E kom di që këto qeverit, për para kësoj, na? Kanë financu për tolle ka pas? Êshtë një diskurs që partit politike kanë faj, si dhe mos PDK-ja dhe LDK-ja, që i kanë lonë që ta gjenë, dhe me thonë, me dalë me thonë, na e në atë pashtek, ju e një të fleshtet. Na kina drejt, ju s'kini drejt. Na dhe me bo shumë keq, nuk e bojna keq, ose fjolla tjetër, sa e kini bo ju. Dhe me honë, këta kanë drejtash, me bo gjithë shka edhe, ma kesë so që jo kone, këtë një bo, e ti s'ki drejti këta. Mi asi se këta, dhe me thonë njënë si, të pa prekshëm, si një farot se speciali dhe varë puritan, që në hi sikur inkvizicionin në bakë mesjetë, që i ka honë, ti je shtrik, ti ke bomgji, je shtrigan, ty nona jo të i ka shqit bazorë vëtë e preshta, hajde kontur duve me të kovë, në mund këta janë qata. E na nuk dhëna me bukur gjë, e tash kur për dalën e, pja u prishit qatë fe. Se këtu nuk është, këtu është si kur feja, si dogmatizmi, si politika, si komunizmi, dogmatizmi, dhe më honë, ti kur del, ti për shemëll, për mu bo musliman, mi aftën mu deklaru, aty asë dojsh me kry shkull, edhe komunizmë mu bo, asë dojsh me kry shkull, veç deklaru është, unë jam e Albinin, edhe u kry t'i ki drejt, Pareni. A na që si jem, na duhet me dollë, me sho, mu të shtirë, për shemëll, që me thonë. Ata kanë drejtë, dhe më thonë, pare mirë se na jena me, na jena rrugë zotit. Amo, ti e me rrugë për këtë punë. Ti e me rrugë për këtë punë. Mare so për rrugë. Me fujtë për keqë për Albinin. Që për ju kalë zëjene, si të bjenë Albin Kurti, se ko menon një ditë. Unë e mos danë të vizat. Heke, se s'po të rika, s'un po të shë. Pare me nuk mojmë, nuk po mojmë të posin po të upë seriositetit që e ki të si person. Që të jeshtë shumë serjaz. Unë e veshë tutna që këta, i kom dodos Andrenis, ata zhdo ne, në Glogjan, gjujnar ti, e për tutna e kam vrohë babadimin dhe me thonë, e nuk ju bjetë mi e vërota se unë e hjeke si... Babadimin ka dhe në Drenis. Që thejke glauki, veshë këqyre që shpia centri e ratë ne, që bëjke ajgore. Për ato, po edhe për atë Dardan Gosh, një thëj kaj, për dhaj, dishka u nërvëzu me dhe emisione, s'pi pëlqenjë, sanat që pi qesin që i njën kompjetar. A të s'ko faj se për rritë, për bojnë që të sëndorë, a feshen, 14 komuna kina mi marë, në fund 3 komuna i marë, njën a këtë në shtimja. Unë i thërë, sa është liru shtimja. Pa një të mësë, pa leve ta është taj kretori shtimës, u që nuk o të fulla su E dhe fa mesi, kështë e në dytë pampushër, të tash, këta të dëgjysh me lojkat e butës, i kam potje që jënë bo 42 milion. Po, në ka odzove të neve që këta me lojka. E Albinit nga gjuna do lojka që i njënaj. Po, pendita nga që këta me lojka, hesh, ma i mirë, ja. U zemra të kolë ty e këpsht e shalla dhe 150 vjetë, aj kreministër me... Aj një komandant e konë koalicene dhe ato e këtë lëtë kështë, aj shtimës, aj mirë që ka fitu sene, po këtë shtim janë zonëzat Ferizaj Bovin shkuat. Po vinë se s'ka shko. Ndreqen zimja. Kë, unë e di që pëtë japë mundësi më shprej pak si shumë, po... Ti nuk i nevoj tash më shprej për shdo sen. U kry ma bitë. E, që tonë veri, bësh ka i kena senet, valen. Unë e, qëre, tashti, e përshëndas Leonard Kërçukun, i pyti, i bat do pyti, e për dhaj, ka njerë i bat do pyti, vdukë, vesh me shty i vakë, da vete. Unë e pe gazetorëve, një pe mas dostave, kom Leonardin. Po, po, se shpi una bashkë. Jebe Leonardin, dhe me thonë, se na, qëre, kur si hajdo, kur s'ke kesh përdu në i sen, kur s'ke mor në i sen, kur asin, ta lojnë një qasë jemë, se ti dush me kondi qka, kur s'din, të thojnë, i ki dojtë qkije, për shemën, ose ta nëri që në të nëjë të dujnë pëpe, me mirë, se kjo akuzës... Ja, kjo pëpe në punë personale, pëpe së pëpe. Këto si me lejës të musliman të kanë gollë, se këtë... Ja, ja, shumë keqë, aja shumë idiot që i levizit. Që të dujnë akuzat që i bojnë, e tash me pakonën e hajdo, për shumë, unë e shpijen, batë lovë nuk e kam me marzu, se dhe gazeta. Pas Brezovic, këta prokurorët e verizohet që përdojt, unë e nuk këmë shpijatë. Nuk më në shme ka përty që ka të shpejtë. Ja nuk këtë të vërtit. Ja ka zonaj gazetarës të shpijatë Batlova? Ja nuk të kalë dhe, ja nëse... Po anë i të vërtit, është... Amo, është e vërtit që dy gazetarët të famshëm, ja u kanë zovi këndisat Batlova vetë vendusja. Shna shkofshë. Edhe e konë me vetë vendusja.
Edhe këtë. E këtë së pëllën njëve minë au kopë me tu. Ta është para minut, ma këshin rëzu mu. Ja, në omë ishma. Rezervit zemë bazo. Po, po të e ki, sigur, po sa kanë rëzu. Kështë që, onë e jam... Valen, që të më veri, është pak puna, është pak puna në ngosht, të dash. Një, kështë një shqilere mund të madhë që i kam tërë, po në di që është gjelarë sve i shatje. Kështë onë që rri pak ma flej. Nuk flej, dof, flej me që ropa dhe në gjithë kombës. Do me thonë që mishë vivish edhe mu që as dof, të gacëm për, po, për atë. E ti? Unë e mene që gjeloli që re. Gjeloli... Vesh një sen të thëmë para se të himjani se ti në punëve tua. Sinqeresh për kalëzaj, unë këmë pritë shumë pak që kam e ba. Mirë për dhe që tash, bosh kazimi një pecë, pecin, atë që këtë ashtë dhe këto. Që dhe ga për që tam ke dhira, ja. Që ishte me ke, në mizjarë. A më ka pëlqy, a i për emisionën ka pëlqy. Është shumë i mira, jeshtë. Okay. Edhe kjo, po dhe Gjeloli kam besim që me bo me orën e herë, është shumë i mira. Që Gjeloli... Po menimi e të cëllë është, Valjan. Unë e se këmë po Gjeloli me ka qëkjet dhe me unë që jenë atje, që e merë pozitën, kështë të kështë për marë në pitit dësër, kështë që po botë. Kër t'ja ka njësë me kërsi, njëgën, e zë Gjeloli. Edhe në fund tha, dolin tha se seksi se u qartën tha. Amerikanë t'ja bëshin më një bre, është një varfjoli që e kanë Amerikanë... Kalëzëm një asha i këna thonë këfurit. Ja, tha, tha, nëj ka kërku, tha, këfurit, dëdet, për ku t'i lim këfurit, dëdet. A i këfurit, si kërë natë përkeqen e këty në dërë, thasë, mirë, tina... Na, ja fëkëna thonë këfurit. Stupësit, stupësat, ata dhe shenë, tha, i këfurit, herën, se boba, në kur rezistujnë në Kosovar, në i ki mal. Thonë, boba, del mal, në rezistu. E nona jetë të shpia, kur hinë këfura, i se din se terë, s'ko rrëjmë, i nxen i rrej me grohe, me thmije, sa i se dikur i mërëna shpi bastisi. E ta i dirshin ato grohët para këtë vës, e rët e kësë e theshen, e nga ka hi një prom këfuri, dhe më honë, po ku ti lip këfuri dy dit, po albini o po e tek është, se i në gjeshi të orë të mirë. Po ja ho atë ngu. Nuk ko ma takticor kështu, që Aramush i thët manipulusën, si thë manipulusën, ajo takticor, takticist, i lojt dveçan, që thët, është ajo anekdota vjetër, kur Dibni i vjetër për pora i kanë thonë Arbaen, edhe Dibni i but është Hemisin, në gjuhën e vjetër otomane shqiptare. Edhe i thët është del një plak, në Mars, mi qitë vetë, mi ruk, ishe shkej Dibni edhe në dole. Hemisini, Dibni i butë. Edhe tash këfori e si kur Hemisini kështë. E lutë Arbainin, vlovën e furë, Albinin, i thëtë Arbain, o vlo. A mi dy ditë hua, të mis plakën me qako. Dhe me honë edhe këfori, ja ka bu Albinit, Albin o vlo. A mi dy ditë hua, të mis sërbë me qako. Dhe me honë kjo është, që ashtu lunë Albini që këtë vejtë bojnë dhe diaspurës dhe kësi patriotat Facebook i qërnojnë nëse që janë së e di këse. Kur hojnë që bopa një ofë dhëtë se jekin që shkalicën, mi kalzu këtë shirit kushërive që hangrëm jashtë. A dhe silën është da. E dhe që tu nuk ka qore pa ta bojtë onë nëse këmë diktu diçka. Këmë diktu diçka. Po gjetë kërë po vinë të pjë lypën pare. Pjë lypën pare, ja e pjë. Shumë e vërtit e ke vritë saktështë. Po. Edhe najna mashtusë. Po, najna vlasnita tje. Na marrenë. Maru! Na marrenë. Spo kem. Ja, na për marrenca në kohë. Edhe që këshirim si zëg, si pull dukotit, ja nuk nëj kra, nëj ka qik, nëj, e, qashtë. Kure këmë diktuon që pëna pjerajna ata dhe pjerajna fort, na ata, që e thujna atyune, ka 150 dhe rikë në rrugat, halo. Na halo e thujna. Ta është njënë Ferizajet, eh? Ferizohi qytetin diasporën, flok, matë modhe në Kosovë. Kur po vinë tash këto, për pas që se na kanë diktu, nuk po vinë mo me kire, a janë ato kire të mira ZH. A, numrat e gata, si ta shohon ato, po, atë ish i kjerë shërë rrugë. E që ta është, që apë ndodh, unë përshë shumë Ferizaj kjerë 01, 02, 03. Këto në kishë vrejtë boba jam, nuk e këmë ditën këta. Bravo. I kishë po, 01, 02, 03. Bërë e tha që të kjerë, tha, ku mund të i tha që janë të marta me qiro, pe që ty në tha gurbe qorë dhe që kanë orë. Bra, bra. Edhe se tash ja tjeder, ka njës mja orë, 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 këtë sahotin ade, që këtë në herë i vneshin dhe sahota që gori një ka një kafe, që veç kështu e abajke, u ndryqejke edhe kafi që ma shumë. Edhe kalibra o kono peri kjerri ty në i dorësën, e që të këtë dorën që me prek asfaltin këtë e orë, ta është jo kjo BMW-ja me dy dorë, treshja. Pse valon në diktonin ata neve, po mu për shembull shkojnë morrin me qiro do kire do pollë 2004, 2005, 2010, ka 20-30 euro dita, edhe mu më hidhët ati, mjallë shohu, dhe më ditëm, si pas ka senë të sionë e mirë, shikon.
Kur të akqyësh, a i me relax. Asë të ndërë, gërbeqar. Na kanë diktu, porës për në dhonë. Ja. Për të kalëzit drejt. E vërdi. Bile u këzaj shabe, po usha Mercedes, bëja kohisha, unë po usha Mercedes. Kima, jeni marakli kiri. Qëtash, edhi shka përshë? Qëtash, ko kurs, ko pëllë, ko golf pants. Po se po këthit standardin normalizim. Po pse, a pse, ata me bo që të cenë? Pse ata me bo që të cenë? Pse ata mës me orë me kjerët mira? Po tutën këtë hajdukat e sisteme, po tutën ka papte albinit. Po pse po tutën me orë të zvitrës me kjerët? Se i kompone, që shenë kongë gjipa, të frikë shtë në vakët. Qeverive, shtë dhe të orë, e të e nërë kjerën shtë parashku dhe të janë, bëna, asë të jetës, ta është a i ke po, ishen të kjerët vëgletë. E gurbet qohë. E ku e murë këtë Citroën 3, i grusësht. Kështë, atë e kështë e veqë ako morë këtë, se ato asë, se ta është kështë zbo me dollë me gjemë, se më do qërë të. Po na i bishën, be i bishën, pa gurbet qohë, ti bishën do ekspansion. Do mund sonë. Që tash Prishtina i ka nëllë kjerët këtë. E po thu të që ata kanë, a thu ata kanë nia. Kërët Prishtinën, kryetori Prishtinës, po dhe me qënë Prishtina Madhë ati që po martuat. Maruat, këti kanë bloku rrugë që me shkula në Prishtina Madhë. Së tash, a erë dhe të... A ma e qëtoj paske lidhë, ja paske... Kështë e ka lidhë? Ja, për dhe paske lidhë. Kumë, po dhe me quat, ja, e te që mi është lip janë, kërkon heq. Po që shkojnë gjinjate? Prishtina lidhë, dy probleme i kanë që tash... stilit e kanë qëtu, përsa iftore në hojnë Graçanisi. Graçanisi. Ate që shkojnë të ati iftore, etno kuqa që është aja? Iftore në Graçanisi, po etno. Alloj me valen, unë e këm një një ma vetë. Diplindet kër dojnë me, gëm, kër dojnë me befasu grot, e qëjnë lapë në sil. Ngote. Aty në gjoshti gëllë. Qënë, edhe aty ku mu zi pak. Edhe shka me po aty në latë në asil, kejt auto salone. Kjerë me po, zga dhe njonin. Të li dush. E, kur t'jo vinë mes, kur jo vinë mes, i që e nalbe, me kolica, kështë, u knaqëm, na i makja, të dhe i cënë aty. Do me vonë, që kjo? Që kjo muda eri, edhe rruga bje djetë, si qendrë e jona kulturore, tash, që aja jau që modën shqiptorve për dy sene interesant Prishtinës qenë. E këta tartë edhe tartë venet. Se banesa banes, jënë kongë të studentit këtë Prishtinë, e gjithë kanë honë, veç ama bjenë zotë i mëre zotë në i ditë me jetu me një banesë në Prishtinë. Struktura e porë. E dyta, se kanë qefë se në për... Pa e ndrë njëri e shpinë me banesë, po Maroki që me fulë me kojshike, me këqy në i filgjën kove, me mordë dikën në gujë, plus shëtitur e për funi. Andrë, si në lëqinë kërë janë shku në dete, kërë janë dalë ta jo... Shëtetore e uqinit dhe zolle që ka njëzve. Ta shë rruga beja u ka përzi dëshiren për banes, e shëtetore në uqinit, pa jo gjenet për grotët u në. A të knoqë. Ja, se grotët i kena matë mirë. Ja, unë dhe thërë, vishë atu pëmore me dole, njëve në kanë hongër qëtë, nësi në basë për veri. Unë dhe të qëtë. Në vishit ka qëtë dhe me morë nëjë se në pytje e gishtin gujë. Kishe për mendoj. Si këta që jenë hongë, se mësë t'i përmeni, se rejë gjatë në mëndekët. Shtu dit, këm hosë me do probleme. Po du mi nkoj dollë me ty, se ti... A dhe përshë më bëllqendi mu? Si... I dyat ma të madhë nuk më nëshme gjithë. Po të pak tënë i sinqerdje, ti ta thunë nërsy. Nuk një në pindikojnë atjetër, qa një pitheje. Dë fjallë ferizoj i përdur gabimisht, idiotin edhe ignorantin. Ignorantin është i padishëm, një i thunë i lirë që ignorant. Po. Edhe idiot është niveli ulti inteligencës në 65. Që ju i thuri njëri të pështër, po njëm i pështër edhe cinek, është e vërtet, idiot që janë. I pështër edhe cinek edhe idiot. Idiot jënë, kësh me thonë, ka analista, idiot apo se aqe. Le, mësë më përmen emra, për ngëp, idiot. Pa emra, se është informat, vishë dje. Se që përmen emrin dhe zë emisionë. Unë e këmë dhezë... Se hinë, në nga boba, qikat e tizës. Unë nuk po du... Aja ke përmen emrin, shukët e tina, kljosa. Ajë që jam unë gjërë lëgarin balkore, dhe thunë, që ka thunë? Krejt, pi kuptojë në këtë. Aja rritë, emra dhe rritin që kush bënin. Pa emra që shfulli dhe këja, për dhe këja më përgjësi, që ata i ka nuk gjithë. Unë e nuk pëtë umeron këtë nivel. Bërë në atë nivel të zëmanu... Po, ama unë shkajmë të folë, unë është në generalë, nësëmë jale në fojnë. Sëmë jale në fojnë, kërkojna. Një sen që këmë hasu në probleme kove të fundit. A pja e për gotën atje, e lipe një gotu i tash. Epo. Një sen që këmë hasu në probleme. O është të një nëcion që në i shakon shumë jashtë me ta. O është gjoki i shqiptarit. Antropologi, po, veç pak. Për shënë apo shumë vena, nëse i ki 100 gram
gram shqiptari, është 100 gram, 300 gram, edhe 1 kilo gjak shqiptari. Që kënë 1 kilo gjak shqiptari që kesh kë, po të fshinke për pora doj, po është azotin du me thonë ati bajdeni të rujo, në Amerikë, se kur djena e njën, që si me 1 kilo dita, këtë dhe për pora kam ju morë. Kom për pjetë një avqo. Quhën dë, qërë, nisa në të kalëzë e sinqeresht. Në shpetem, që një... Ani, një që ke roketim, se s'po furin gjinja për këto. Që, për jo, se... Edhe për rajnë për emision e live, dhe ma unë që i këshën kërë kështu... Shka për më pengon mu mas shumbi. O, që përshfridzojmë patriotizmin për manipulim. Po dhe? Që sërësisht për fulli. Për lojka ka. Na, që ta shte, krejt publi është me një farë... Shumë pas dirit. Midis një kamponjës, mësë me ble për dhime sërbe, që është shumë i mirë. Zdojt një ble, s'ki për nevojt një ble, e që gjojnë e tjetër, se... Të ki menime tjera, s'di ime ata për nga mu. Ta shte, jenë këto, dë... O ta nuk jenë që... Për shemull, plohu jem të shpia jem që njallë 12-12 vjetë, s'kena ble kur që të shpia që prodhët prej Sërbis, për një fabrikën Sërbis. Po, jënë do që unë e di për fakt e di, që jo që e ka ble prodhimi sërë, për ka shita dhe letër njëftim, ose pasaport, për vetoll jashtë ma letë, Sërbis, e që ta është i mënuhet mi fajsu këta tjertë, pëse ju për bleni prodhimi Sërbis, a e që një 30 jakanismës me bleshtë. Unë e mëra pak reagime në Facebook, kërë e shkrujta, po është e vërteta. Ty nëse të vynë, t'i shka, për me një kamponi, nëse t'i shka, që mësë me blejë prodhime e serbe, mas 22 vjetë, atër një problemë shumë i madhë, thelpsuar të te, se sa të kamponja. O, shumë e vërteta. Mu për më pengën që kjo, mani, a du shakum në emri nënë, që shakum në emri nënë, unë jakum në emri nënë, unë shakum në emri nënë, moral i rrem kolektiv. Jo. Rej unë e ty, rej ti mu. O kriz morale kolektive të lirë është ujtë. Se o kriz mazis e rren. Qëre, për shamo, unë jëmë liberal me bindje së më rëndësi, po unë nuk e lëgarite i koj të prodhime, asë nuk bëj. Ajë që e patriot, që mirë që pëthu tikë familje jote që so, e bën ato. Ajo, vullet. Po, vullnet, po dhe s'ki nevoj ato... S'po të hatë, s'po të aj ka plas, ma, po që për hanë sempre për i notit sërbis, ha, po. Ajo vullnet i joti, mirë që për bën ato, rritet sempre. Po që për bën sempre, për shemë minimu shëshnis, ose cili biznismen, së di joni, oligark, ose që për thëtë vetëndu, ose zonë spajtuna me këtë termë... Ja, këtë termë jo pak palidhe, oligarki. Po ne e respektaj ketë që kanë bo pare, se biznisi bo pare, politika që jam, duhet më përgjigj, biznesmeni ka detyrë me bo pare, sikur më thonë shpicit, në futbol mëse jap gol. Ai duhet më jap gol. Shpica sulmuse apo po. Po. Se çfarë? Pak më çu të drosë te. Po, po, po. Jo, se është jargon i vjetër i futbollit të pishtim për dorë, shpici beku këtu, tash i ka ndrum mbrojtësi më pra, se çan drore kësa. Edhe domethën po nisën në Meransi babik. Ne se programi vitit ri kanë qafgjinë e pozitiv, diqka se mu më një vishtë shok. O, jo, bele, për vitri të kena. Qëto farmer ka, po më do këtë janë prodhume në Turki. Qëto këpucë janë të Kosovës, solidit. Në Prizren që gojë, në Suarek, po. Shamot. Që kjo sidër garant është komedit ku se di. Po në momentin... O, dalle vergjie drejt, po ka të që ta kanë longë të të shikit. E italisësht. Ngo, momentin që... E paguj, është e jamja. Nuk është asë e Turkis, asë e Kosovës, apo përkëtan. Po. është e jamja. Momentin që i paguj porët e tua, që ajo është e jotja. Mundë së shme si a ble. Nëse... Unë qa shpo thëmë? Ajo është, dhe më thonë shumë mirë, po hajte që pekshyrim qëta biznesmena që apogojnë. Unë e ka nëjera kom bindjen që investimin matë madhe dhe kanë shvalerka. Dhe më honë nuk i na po biznesmen që mirët financim autizm, ose dikush mirët me qështjet gjelë për ta. Ose dikush mirët me energji të ripërtisht me se i vynë qështu, ose dikush me sene qysh mirët për shemëll Steve Jobsi, ose Bill Gatesi, me vakcina, me shëndetësi, dikush mirët me kësi, dikush me banëmisi, dikush kënëre... Qëre, shvalirë ka mëstuj se do milion kjerën në përra të salonë, a jaran. Jo, me po shvalirë, kjo, foli, jo fis. Po qëre, gruja dihet gjithë ku mbët që është pak majeron se gro tjera se kod drejt, me të atesh ma shumë se ke dujaja, se ke gru edhe ke bo, dhe me thonë, një beslidhe, cilën ki me bojtë të njëtën. Amo nëse kritikon që falerken. Amo kërpjë bojtë që falerken, asë i gru, e mi bojtë njëri dy gro për e erë, dhe me honë prez janë, aja që shakë. Te në kotra këna drejtë. Fërja me posë falerë, kukon, amo te në kotra këna drejtë. Fërja me posë dashnurë, e mësë me të atesh si gruja, këty në dashnurë, apo e bojtë si gruja, e po jesin kësu oligar, dhe me honë, lëbë bëme kësi sene, nuk për pakurë.
Ta shqyri ti këta, Bonovuxi, Alamet, dhe me thonë, YouTube-ja, Alamet grupe mirët me avoke, për shumë, anti-AIDS. Shko në Afrikë, e thirë Clintonin, prezident të Amerikës, i lidhët live, për shumë, në atë ku, në ekran e kështu. Këtë të na, që tu ju përfundën filozofia. Dhe me thonë, edhe këta që na, hajde që pimbrojna për prodhimit vendore, atë që. Po, dohet mimbrojnë. Të rukë patriot, që një liberali në thëmë... Jo bëmë, si jëmë patriot, dhe në veç jëmë njëri... Pa, kur të shënë e këta të hunger kek sa më shef. Ma se këtë dhe partia, dhe ma se dhe vati popo, dhe vati minit. Kek sa më shef dhe ka hunger dresi, jo, dhe. E në është, a se hojnë kek. Po hajnë në të hajnë i kek sa më shef. Unë nuk besoj që Albin Kurti hanë plasma kek sa. I vjen morës, a i so ka fulla, i vjen morëm i blinë market. Po po dhe po be? Po në i shëkta tjerë që e ka ndosh Jugoslavin që e në Albin Kurtin. Dy sanët i thamën ty. Po nëse këm gola i që i hanë, apo kuptan, unë e këm gola që hadhe që na pimbrojnë a produs vendur, po që janë të bo produs vendur për njëve, a për rritë cilësi, ju, a për një mëndi ku në komunitet, ju, a për na i mjëllë, nimi, dru, pëzojnë a Ferizaj, ose a për një mëndë që qofës... A në fa drun Ferizaj se drun kiso du shpanë, mëni, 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 Po dhe jo të të menive e këtu. Po, Ferizaja me ju, më falë, partia jo. Më falë, veç një sanë të thamë. Jo, së gollë. A vete, qëre, për këtë punën, që sa këtë... Ferizaj, është e ka posë dhe fatë dorën zamën, se është e ka posë dhe bënë stidhën, ka posë dhe diaspor që e lidhe me luftë një rakë e plëtsane, se njështë këtu, ati so porë dhe i kanë, dhe me honë, dykon, 700 milion, i kovë që Ferizajnë bonka që i rinë që zdinë ku mi argjitë. Je njerë që jenorë për Afganistanë. Më shumës për do për të dhonti? Plistash, jo, plistash e ka njës me thonë që nuk për njëna mje. Së kjo është tradit e vjetë të shqiptare. Na, po, na, me në akshyra ashtë të na i meritojnë aketë, por e të Afganistanë, të pashkuhet. Edhe, me në ere, aplikujnë atje që kom probleme së për një mirë në vërë, se janë e tash këgjim. Në kom për më dhe. Shtetit Amerikanë tash janë gjirën dhe dopore, se kur Zafer Ferizoja ka mojtë thullën edhe fërë. Ja, për Gjakovor, më s'falë, se kam njonë e qëto... Ja, ja, për njonë e kam qëto që i me i të hatri. Se e konusën nga ja onë. Mërë Gjakovor që të torë të forë të Ferizojtë, bashkë me... Po, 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 që dhe po trajnë e kështë në misja, si atër. Nga, më vishë, vishë një sa në me thonë. Për që të punë në prodhimeve sërbe. Qëre? A i më shumë sa liberishës për kështë e Do është moru se njështë të smutë të sozin se kësi njështë nërmë. Veshti, a ti fulli kamerën në 2 minuta? Po, 2 minuta. Qëre, për të prodhime të sërbe, më se blej, heq, shkën të horka, ishte në aty mi skanu, cak, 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 nëse pa gabimesht e kevë në një në karut, kërë më rrgjatë e shetë që e sërbis, veç e lëshan aty në nërk, së në tëtë kërkush merë me zërë, se me pare duha ki me blej. Mirë për, kur se blejnë, më su munëm i bo tjertë më një keq, pse e kam blej gabimesht. Se qëllim jo, mu bo krejt bashk, nuk ka mundoh, se nuk jeti ma patriot, pëse se ke blit një qëpë sërbis. Se gjinja dhe kanë luftu ma herët, para teje. E me ato video që pëdeni, e me ato video që pëdoni, këqëre, une, e mërë akton, e shkon e sërbis, e mërë e gjujta anena. Ajo së kur që? Më se ble, e ke krytë të tyre në tonë. Më shë dhe në i kujna me thonë më se ble, e shkon mirë, po më së këqër mi bo tjertë shpi una, e ti mu bo ma patriat. Nuk për dija, po më këptoni shka po thonë, po falimin dhe. Fes, i furti, edhe të hoke, po më në e kumdi që i oratorë sa, në shumë mirë që i edhe patriat. Falim dhe. One nuk i lullë dhe gjire. Jo, nuk jam patriat, jam kam e kandidu për vetë në dosën zirë të tarë. One kur në këthëm dohët, zdijak e pon Shefit, unë e menej që dohet, të të prime. Hëtë e cvikur. Kur nuk dohet, po mirë nëse e bojnë, edhe e runjë. Po, po jo mi bojnë tjertë mund i keqë, ti mund të ashti del aty doja, i ka blej që 15 vjetë kitë sanët e Sërbis dhe i sët, edhe që një 30 së di blej, edhe del i thët dikojna, hej, këqëre unë e patrioti, ti traktori, ti pi funksionan ata, unë e nuk imë, hej, nuk bërë me bojnë si ndasime, se nuk i do e bojnë nomin bre. Edhe një sen, nëse dëni me bo patriotizmë, mirë me qenë e libra. Amo, që to e kohë, që to e kipe i meqve, që to që pifut kamire, se kadria ka po qef e kanoni. Nuk kena nevoj me hi anena, se shtut nga fort. Ashtë, që dhe tashimi është mos respekt, me full kamire, so i kip, mos afisht në studia. Ashtë mos respekt, me bo me full, unë dhe naj fjoll, për te qësoj fjallie. Se muj me hongën e një, ose knina, ose kështu. Jo, jo, ta ma bëdhë për ty. Valer, Edhe një, për fund, për dungët vejt i shka, se besoj që janë një 3-4 vejt në Kosovë që mujtë me dhonë që të përgjishë. Humarke kjo me kamerë, për dhëndë? Po, kjo, për që më piti, unë piti e
Ok, zgjan me marr nuk e marr seriozisht. Kthejna në bar ke marr. Kështu, apo i tha Matina ashtu më mbroj. Ama nesan ti e di pse se tash ja kena nisë më njëh më mirë. Po. Humori. Kallzoj njerëz që po dalim bash për shi. Po dalim ka pak se na shko mohabet edhe po ne më kështu. Sa gole që spajtu mi ideologjikisht. Po. Që thoin na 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 shqiptor edhe ashtu çka. Ko vam për të gjet. E humori jam më serioz se do deklarata të vetë ndosh, kështu që. Ato e kena kuptuar na më ti. Po. Janë, nështëta, unë e kam këto shumë nalë të moj nivelin, ko në lëgarisë nivel me mu. Po, bravo. Po më vja mirë se mësë bëjmë lëgarit nivel së më kështë thirë. Po jo. Se ata dosat e tu pëthojnë kështë të nivel, të të një që pëtarë me ty. Po mësë dhe, unë jam, unë, valen syla, me metë krauja. Edhe një 5-6 vitë. Një 3-4 vitë, 5-6 mëngor. Edhe qim pika, sa e qimin e me, se këna përmen? Qimin? Mote. Qim. Sa e emrin e kish posë ndrysh, unë e fënë e ku ma... Qusha që ai vetit e kish... Shkëllqime ku emrin ai. Po ai e kish posë dëqysh? O, ai, është... Kënë e ka ndru i ke thonë vetit qim. Dhe më honë, është shumë interesant qusha ka qitë... Unë ja kësha qitë për shemëll në emën ma interesant. Qusha që... Ai, kënë Shqipni, erë këto në amur lakmine me manalista, shkë ja vonë edhe aty në atje. Edhe që ka që ke puna ti. Më duket interesant se... Një pyjtë më tapo, valet. Ai është pe ati terene që kur hinë mullon shëngjin, i kanë një por brek lomë, zë një por brek shtu Kevin Klein, që e qënë lastikën më një po. A janë do të mirë ata dyre e gjysë. Edhe kur ti më shënjë, bah, me një dyre të ne, vrrrr, që ja bojnë ujë. Ska shumë njerë që i baj që të pyjtje, po 2022 da u kohë një vetë, për në me interesantë, shka së do të ke, skandoli se loke me i. Na si shtetë, si pupët, ta është, se di se, ty e ke po shkat vetë në të në misë. 23. Kej dhe pyjtë, pa lidhe t'i bojnë, veç ka më qëti me fujnë, me bërtitin a i sa në më nëzëjë, mi avrri që këshmëni. Po, jo, edhe fujtë ka njerë që kom qefë, po ka njerë dëhët që ashtë po. Masi te pizzej ke qëtu probleme. Kjo komunisti, i majti, a i zban, kjo zban, a i zban. Nuk ka bon. Kush ban, si njere kush ban, nuk i nevojnë më përgjit, po si zgjidhje, si procedur, qka bën për neve? Qësh mujna na me shku për para? Shumë e thjesht është. Një njëri që s'kam rritë të njëtën me bo një banes për vete. Okay. Një njëri që s'kam rritë kërë me post një biznes sukseshëm për vete. Nuk mundet me koni sukseshëm si politikan. Vetë vendosja ka pru një farë koncepte që soma pa ki, ma i nërshëm je, edhe soma shumë ki, je ma i do. Kjo koncept i rrezikshëm. Se njëri që nuk kryon kurgjo, te, për me konë politikan, vynë me konë pak edhe i smut. Kuptimin nga egoja, ose i smut, ose ma mirë me thonë fjallin se i smut. Maniak. Maniak, bro, po me pos mani, ose fetish, ose marakli. Marakli. Në gjuhën të në popullore, masak, mësë përvendohet kërkush. Se aji, qështë të nërë të shpija, vish, dele dhe të ati që ka qëfar problemi kite, unë e kom qëto te, unë e gjelbrimin te, qëto që unë e bëjnë zi dhe, ja unë rekolekte unë e unë. Dhe mund të dush me konë kogja manjak, kogja marakli, me në zhjith problemet neve, kur të hesh në zhjithve, pra njështë kur të hinë politikë. A bërë me bo pak më akti, është veç në sanë. E kanë stvar damore, e tash vetë vendosë, a thëtë, jo se ti ke bo. Kishet, kjo veç që stojnë, bëllë ke boti. Lena neve që tash të bërë, a me hajtë hinë. Bëni, pa i vishë li burni për popore. A bënë me të qështë? Se gjithë asë vishë la mare me apë, ka s'ke. Se së të popore kërkosh. Po, po, ja, li burni për. A ne angëm vishë një sa? Luanda Lipe, me këta të qërë, se sanë të kamë. Kushë Luanda Lipe? O, funi vite. Kushë është, qka bënë? Luanda Lipe është Ajloni, ju Ajloni i Arbin Kurti Gjeqet Poster, po Luoni është shefi kabinetit. Ajo është me këta medicinës, me këta Luoni, është më do, për pora o honë me PDK me këta tash është një 3.8 milionirë, onë, edhe është okej, aja i punë të vitë a i fyrë. Ato nuk e dina na, po aja është, aja është, dhe me honaj... 3.8, e? Vishpak, sotë, e? 3.8, thujnë. Jo, be. Po projekte që ka morë, se aja i karu, tash, aja i natër. E, a banë me thonë që shtë, dhe me thonë si pas te e valën syla. Nëse dikush është bankier i sukses shumë. Nëse, fis, pse o ne vitë e ti vërizaj, sotë të më pse unë e mësë me onë, nëse fesë qërkimi bëm pare, unë e respektoj i këzona. Këtu si të bëjsh pare, thëjnë, ti dhaj, i mure këtu. Edhe neve në thëjnë. Qa? Mu!
Vici kurianizim, kurianizim me hun. Ja te vici këshyri, thu, pekojt me kjo varë leve. E, si pas te... E kejt gojle, e kam pse bone te, zbona one, këtu s'ko as ideologi. As bërni, as njerë, as bërani, as ku gjë. E ta shtim... Këtu ko vetë zili, ino, laskus di, e shkjerë. A pengon një punë shtone, një punën që vëdëm gama. E one që ata se praneve vendusin se e ka pru që to. Dhe me hon ti pa pa, pa dyre në gjep. Je maj nashëm se valën syla, që ka punu që 23 vjetë me rrug, edhe 2016 një mnole, kom qëllë firmën tem, që nërmole, po. Mas 16 vjetë me bo firmën tonë e me dollë. E ku i mërë ti këtu? Po i, si mëra i kom fitu me shkollë shkollë. Dikush ka i ka fitu ma shpejt se one, se ka posa si tjera që unë si kom pore. E ta shaban më dvejtën ti diçka. One kur si kom shoh biznesmina që kam bu pore, politikanve po që ja ka mundësu. Po neve ti biznesmina që ata i kanë sanët e veta, shvalerkat. E ta shqa, Albine, Ardule, Ardule, Albine për shemë të shkoj atjen të asligje, tha, nuk po kom vend, tha, ku me ledzu. 400 metra, në vyn, tha, milion libra. A dhe ngoj që tha. Gruja në regji. Si pas teje, si pas teje, si pas teje, Valensyla, për me konë minister, minister i një dikastere. Duhet me konë në sukses e mirë. Do me thonë me bo me konë minister i drejtësis. A duhet nashta me pas një background, gjyqësi, drejtësi, avokatur? Po, spokën prokurori, ose si avokat. A dhe pse t'abona që t'pytje? Me përshëndet një shuqën ta me sa e edhe. Fanë diri shumë. Jo, prima vjetë, unë se di cëllën shuqë, po përdo me thonë dhe. E den. Për shama, zëdhen se vetë vendusis, se ti ja ka përnu një ditë media. A që që ka prema, e përparimi, përparim për e zio. Zëdhen se i vetë vendusës, qeveri, dhëtë me kompensën. Pajtuna me këto. Gë, zëdhen se i vetë vendusës, qeveri për shambull, që po fulim fat temen, në, që me thonë, profesion temen e tonin, se tash edhe ti, je pjesë... Po, dhe unë jam bo këtë gjeni farë... Po je tash... Porës në këmë bërë. Doshtë, doshtë, dikur, ti je pjesë e jo. Po porës po këmë E tash, po s'ka pos kur dhe, po që aty po s'to pos, heq, po që aty menu që ko shumë, po si se si shabo kur, po s'kisha thirën e ty këtu për nënë, kisha thirën shpejk shumë pini gjykim qaj. Po nuk je për shfalirë, ti në thash që investimet vish shfalirë ka për shkëtë. Ne, zonë, kjo të thonë, nësë po thamë sen. Edhe që apë du me thonë është që zëdhën se i vetë vendurës du të me konë tip që i hinë të për zhamë Leonard Kërçuk, ja thënë dire me konë, se ko autoritetin, shëshni... Kujtë am jatë i Leonard Kërçuk? Po, po, e qilë dire, bam, thëtë, ma be Leonard, se qështu e puna, a i du të me konë qasi, a o qeveri 51%. Po. A qasi zëdhën se du të me konë. A du të me shku të Buzhol, a du të me orë të hëne. Dhe që papi ke pina një kofë, se qashtu, se qështu. Kjo nuk e koni njeri. Që jo dollë, dikujna mi thonë, merë habove, puna morë, ose, a ta që si kofë. Dhe bon, këta jenë, a hëtë, dëmohon, na nuk e kena morë, ose nuk e kena priqë, një qeveri është PowerPoint qeveri, a e del ministre e arsive, e energetikës, PowerPoint deklarota. Vec një zgudzoj më makë, zgudzoj më makë ishtë. A po do një me prit vitin e ri, me azhurme në agregatave, as po do një. Vec një zgudzoj më makë ishtë. E të fuhon, vec një më smakë ishtë. E dhe e thëtë, kurse në regji, dëmohon të i thu po, si fukares mi thonë, moj dije se trashësh. Pa i sun gjetë bë. Vesh një mësë ma kesh. Që që thu fukares ti moj dije se trashësh, të e sun gjetë bë. A mo një mësë ma kesh. Këtu e në kopolla që si hanë më kërkësh. Besnik bislimin mësë ma kesh. E, po në vesh... Mësë ma kesh besnik bislimin se prishëm. Prishëm, prishëm kërë. Vidi ri, edhe është sezona, ke po tash janë njëse me dek gjinja që janë ma të vë. So sezone... Pa sharë vjetë, po të kalëzaj drejtë. Vjetë të na i patë mojnë e trakë. Edhe janore është i depresionit. Kej dimë në gjami më ka pasë shku. Gjatë vitit bon janar. Kej dimë në gjami më ka shku. Disin, desin njerës që thujnë ana e gjeri ose ju vjen kleshtia. Mere, mere. Edhe që a ko mundësi. E janore është depresiv. E në qëtë ku, o mirë, onë e mi ju kërku folja atinë, me thonë në e di që ju këmë po nërvëz në herë, për shu të zëjrosin, ose këmë folë ma shumë që sëso se që ka honë filozof i famë që më Nietzsche, nuk e ka thonë bashkështu, po në i thjeshtë i senet. O, blerem Latifi! A i nuk e ka thonë bashkështu, po që për thjeshtë i senet, a i thëtë që e vërtita nuk është interesant. Ja, thështë. Njështë dhe mjau kalëzu të vërtitën nuk e interesant. Njështë dhe mjau dramatizu, mjau bo kështu se hini Serbia, se u bo kjo, se kskokë si njëri kërë. Kjo e mesi edhe dy vjetë në buhet s'ko tjerë. Dhe mund që kjo është që ajo, edhe fitë, shumë, edhe fitë, jenë maru me mi disa argumentet pa verifikume. Pra, e vërteta,
nuk është interesant. Feja është interesant se feja civilizimi u maruat. Dhe më thonë, Jezu Krishti e ka posë shvaler, dhe më thonë, qysh me thonë, Zotin direk. Dhe më thonë, është problema, e është drypë, e ka krypune në shku, nalë dhe do lijaj. E dhe aja ka trashiku. Më përqeve qëto që ta katolik që i rogë e pak, se jo, ta muslimat i sa katu më ketë. Jo, une nuk jem, une nuk une kupte që pa fi... Pa se kanë vajtë. Pa fi, une te edhe njerëzimi s'kishim rikëtu. Fa e mdes për tyne. Ti menan qështë. Të miret këqe që ata që janë, na që tu s'kishim rikë. Po tash jena tu jesim... Ti menan qështë. Nga më tashti, në sa më ta thonë. Tash, a han leblebia. A qa me thonë, a i lëmë dhëmë me atë farë... Drunë është një farë drunë e ishte? Që, që i kalon ma mirë. E që rruje po den vesh. Po se a han grunë natën e këshën dila se borë maj mirë a maj këtë të jenë, atë jenë tradita cilat mirë që i ka rruë njërzime shumë mirë, po nuk jenë të vërtita. Për që ata po thëmë e vërtita, që ata e cituva nisën që thëtë e vërtita nuk e interesant. Fake news e ma interesant. Sot. E fake news e ma i malësën, jë njerë që sënë e kanë gjithë vetën 20 vjetë, e po mënuën me gjithë si vjetë. Ako mundësi, është, Valen Syla, për vitin 2023 mja bon një urem kujna? Shtetit edhe qëre, unë e di që ti i ki shumë pikpamje, po është të një pubull që për i me e dënë që të ven edhe konë zemra për që të ven që ty në njerëzë që e dojnë me zemrë edhe që nuk dolin kështë unë ja gjujta flamurin ati nëzi a kolë i ketë, unë e flamura me ketë a ko mundësi që ty në njerëzve që në qëtësi edhe po fulli për keqë ta njerëz që jëm patriota për dit, po nuk dolin, më bo vipa me atë pun, mja bo një ore, edhe mja uru, qështë dënë ti me konë Kosova, 2023 edhe vitet pastaj. Jënë dë njerës që nuk e përmenin, kur? Ja. Mas pore, vitin e ri për orej, që atyne që kanë dëru, në Kosovë, tëna e puket e si dë mës 22 vjetë, 23 vjetë e funit mas të uthës, që kanë posë punësi ma shumë me investu, me bo firma, me punësu njerëz, me rëziku, ose kanë posë punësi me dole jashtë dhe si ndonë. Mas pore, këmë qefë që aty në mja oru. Se në mire që ata janë Kosovarët matë mirë. Të ne përja orej që ty ne laskucave që menojnë që si dole njashtë, dhe me honë këti gjojnë hazër atje, se këtu s'kam bëth me bo kërgjo, e si ti bojtë dy mujë atje, thojnë njësë për dini kërgjoko. Unë ata i këmë qujtë Gërnoqa. Uri me viteri, po dine që kur veni huj zboti juve, e asë ju zboni tënd të menu, me ndima edhe me social, suedezit, gjermonet, me orë të me bosh lojfe, atash me dzerën ne që po thu të se asë kjerë të spibin. Të spibin ma ose? Dhe me thonë, nuk ju bënë aja kërkujnë e kërgjë. Është një tendencë shumë shpejt mi zhjith problemet të gjenota. Nashta ka ndiku, nashta ka ndiku Facebook, nashta smart teknologjia, nashta telefoni, pa. Se për i me për pora o dosh me bojt një laptop me viti tash, të, që këtë telefoni jam o shumë ma i furt, ose tri her ma i furt se laptopi që e këmë posë 2012. Me procesor, me kejt, me teknologi ti mervesh, bile s'ko një ujme. E, dhe me thonë, jena një farë popë dhe që përkina qef shumë shpejt mi po sanet hozër, edhe sanet nuk bon hozër, nëse shkën Gjermani, Kosova së ndryshet. Edhe kur për Gjermani së në ndryshet, ajo që ka na duhet me bo është që me ndrysh Kosovën, mire kesh, dumi me hik. Unë jam 23 vjetë për shemëll në zanot temi në gazetari, unë ja kumë po hojrin profesionit tem mas 18 vjetë. Njështë duhet me pos konsistent, duhet me pos besim, qëndrim, orientim. Për 18 vjetë, ti bosh dikushin zanot tonin, këfsh hajnë, ki me konë dikushin. Hajnë i mirë. Se lemo me konë kasap, agentar, qabedi, kafegji, kuzhinjeri famshëm, gazetar, limor, njëri që i ndrysh kirët, ose qabedi, automanisor që i kina thonë automekanik, e kështu me rollë, pro, se cilë, kërë i mirë në zanotin e vetë, a e ko. Po, kërkush nuk e mërin këtë mirë me kur, pe i zanotit vetë, as i kamerman, as i gazetoras, pa i bonja, të më tre më vjetë. Këtë menuj me tri vjetë, që e ndonë anë kërë, si kryu, si kryu në asaj në Amerika, asaj në Gjermoni, asaj. E që ta dolin njashtë. Edhe një Kosovë që pëthu ti patriota, nuk jem patriota se ata me një komi në njashtë, sëllë. Edhe si të fëqë lofin e trejit, a i thëtë unë nuk e dija. Një vizë për presë. Unë jam lodhë në kitë qëshni njëri, se kërkur zbën këtë kërgjëve, që zbën këpolla.
E që kjo është ajo që unë është një falc, me krizë të mollë morale, cilë të peni nivellit ku i nakon shumë kesh, së dhjë ndalë me një nivell kesh tjetër, edhe babik, thjeshtë nuk po dojnë me sakrifiku me kry punën e vetë. Një pjesë ka luftu, një pjesë o dikt, një pjesë babi, ka duru. Sët, e ta shorë, koha me polu, me maru, me ndërtu. Nuk i ka një ratë kejt, edhe nuk janë kejt zët, nëmi zbot, edhe dhët me di gjinja, kanë drejt me dështu mëre. Gabova, për gabova, për nëmi zbot. A ma, pjuka dzojnë a njerëzve që nuk i nevoj sajar që, se nuk dhe me thonë që i patriat, vish me dojnë me e janë flamurat, e mu vizatu me Shqipënja, e me dojnë me fishlu kjerën, me shtani kjerën. A dhe që am dhimen që ata patriot, se grotë e ty në mas bjene din sajar. Se na, nive në gjo, fajnë. Veç edhe një lafë, ja thamë soj kamere, veç soj kamere. U këmë vete që une kolitë që mullë këllë, së të sefte. E kejtë dhe barabara, Kosova. E jam ja jutja, e kujna dhe që pe këshyrë. Pse del dikush me flamora, me tatuja, ma se përdo, ma mara. Nësa mirë, për në mirë, qëllë një firën të rrë. Kallu zë. Rrëkjo në industri së trej, bënë në ajpore, shtënë në ajkampun, a u zemë. Lejtë ja të ushka do një ta, me përtit. Saj, me konë që kishë posë një senë matë meshme një vetë, s'kishë do një përtit si përdo. Falem dire, natën e mirë, porime vitit.